Dy kandidatët për president të Shteteve të Bashkuara po bëjnë përpjekjet finale për të bindur votuesit në dy javët e mbetura të fushatës elektorale përpara zgjedhjeve të 6 nëntorit. Shefi i shtëpisë së bardhë Barack Obama ndodhej në një takim elektoral në Florida dhe më pas në Ohio, ndërsa sondazhet e nxorrën fitues të debatit final televiziv. Obama u tha mbështetësve se kundërshtari i tij vuan nga ajo që ai e quajti romnizhja. Ju mund të zgjidhni të ktheni orën 50 vjet prapa për emigrantët, gejt dhe gratë, ose të vendosni të mbeteni në një vend bujar, ku nuk ka rëndësi se kush jeni apo si dukeni, ose prej nga vini apo kë dashuroni, se ju mund t'i arrini nëse përpiqeni, pasi ju keni një vend në familjen amerikane. Ndërsa Romni duke bërë fushat nga Nevada për para se t'i drejtoj shtetit të Colorados, me kandidatin për zvendës president Paul Ryan, akuzoi kundështarin e ti për munges të një agende të qartë. Sulmet ndaj meje nuk janë agendën e presidentit, ne kemi bërë 4 debate së bashku me ato të zvendës presidentëve, ne nuk kemi dëgjuar ndonjë agent të ti, tha Romni. Kjo është arsyeja që fushata jonë është shumë përpara, ndërsa ajo e Barack Obamas shumë pas. Dy kandidatët do t'i bien vendit kryqëtorë dy javët e mbetura të fushatës në shtetet kyçe elektorale ku do të kërkojnë mbështetjen e votuesve amerikan.